Klubi Rotarian Gatetova, i cili u themelua muaj më parë, grumbulloi dhe sot dërgoi ndihmë në Hasanbek të Shkupit. Rotarianët e Tetovës, popullatën e Shkupit e ndihmuan me vegla pune për pastrim si lopata, doreza, çizme, govata dhe materiale të tjera që kësaj popullate në këto momenti nevojiten për pastrim të bodrumeve dhe oborëve të tyre. Ndihma është dorëzuar në shtabin emergjent të shoqatës humanitare Kalliri i Mirësisë, të cilët menjëherë filluan me ndarjen e të njëjtave banorëve të këtij lokaliteti, që pësuan në vërhimet e 6 gushtit. Ndihmat e grumbulluara janë kontributi individuale të klubit Rotarian të Tetovës, organizatë e cila në të ardhmen premton realizimin e shumë projekteve madhore në Maqedoni, në bashkëpunim me klubet rotariane të botës dhe qendrën e saj Rotary International.